Edhe pse kanë kaluar 2 ditë nga vrasja brutale në Fushkruj, ku u ekzekutua me Bresheri Kalashnikovi në oborrin e banesës së tij Gentian Bejtia, policia Tiranës ende nuk ka një emër apo autor të dyshuar për krimin. Viktima Gentian Bejtia, edhe pse ishte në kërkim policor prej disa muajsh, ku kërkohej për të marrë në pyetje në lidhje me atentatin e fundit ndaj tij, ku mbeti vrar kunati i tij, policia nuk ishte arritur që ta lokalizonte. Por nga ana tjetër, katër vrasësit që dyshohet se ishin me pagesë, kanë arritur që ta gjejnë atë pikërisht përpara policisë, dhe në momentin që Bejtia ka dalë nga banesa drejt serës në oborrin e vilës së tij, në Larushk të Fushkrujës, janë futur brenda dhe kanë ekzekutuar në mënyrë brutale 43 vjeçarin. Në lidhje me ngjarjen, policia e Tiranës ka nisur analizat, ku është fokusuar në këshyrjen e kamerave të sigurisë së zonës, si dhe në dëshminë e personave të shoqëruar. Mësohet se ish-polici është qelluar nga një distancë afërt me 30 plumba Kalashnikovi, pjesa më e madhe të cilave kanë kapur në trup dhe fytyrë, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Dyshohet se 3 prej tyre të maskuar dhe me veshje të zeza kanë qelluar drejt ish-policit me Bresheri Kalashnikovi. Vrasësit më pas janë larguar nga vendngjarja me një makinë Forestrat, të cilën më pas e kanë djegur në fshatin Hasanaj. Mjeti dhe targat rezultuan të vjedhura në Shkodër vitin e kaluar. Në makinën e shkrumbuar janë gjetur dhe 4 kalashnikove të përdorur për të eliminuar Bejtjan. Policia ka shoqëruar dhe ka marrë në pyetje persona që dyshohet se kanë ndjenjë për ngjarjen. Mes tyre është dhe Walter Bami, i cili u arrestua si i dyshuar në atentatin e 4 Korrikut të vitit e kaluar, po ndaj Gentian Bejtjas, por që u la në masën arrest shtëpie, pasi nuk u gjetën prova që e lidhnin direkt me krimin. Në këtë atentat përpara disa muajsh, viktimë Bejti Kunati ish policit Ramazan Sina, si dhe u plagosën dy fëmijët e tij të mitur.